se rëndësishëm është për bashkinë e Dropullit, organizimi këti festivali dhe cili ka qenë roli i kësaj bashkije? Atëherë, përshëndetje, festivali është viti ditë që po zhvillohet në bashkinë e Dropullit dhe të Pogonit, është shumë i rëndësishëm për bashkinë tonë, është një festival që nuk është bërë asnjëherë në bashkinë e Dropullit, të paktën 30 vitet e fundit. Është shumë i rëndësishëm se ne tani këto muajt e beharit vinë dhe njerëz nga Greqia, nga shtetet e fqinje ku jetojnë dhe mundëson njerëzit që të argëtohen mbas diteve me këtë festival. Dhe është një diçka shumë e rëndësishme për zonën tonë, për bashkinë tonë. Unë e kam mbështetur që ditën e parë që u diskutua për të zhvilluar këtë festival, edhe do të mbështesim që të zhvillohet dhe dier në vit, jo njerë në vit. Se rëndësishëm është këtë festival për njohjen e kësaj zone më tepër, por dhe afrimin mes dy popëve, atij shqiptar dhe atij grek? Ky festival, se festivali ka filma të shkurtër që quhen, ka filma shqiptar, filma grek, filma evropian, që mundëson bashkimin e popujve, mundëson zhvillim, bashkimin e fqinjësin që kemi neve si bashki Dropull me Greqin, por ne dhe jemi dhe një bashki minoritare dhe na afron më shumë me filmat që po lozen çdo natë në te festivali. Do të ketë vazhdimësi këtë festival? Ky festival do të ketë vazhdimësi se njerëzit e është viti ditë që po zhvillohet, siç e tham, dhe njerëzit po e kërkojnë vetë, po vinë vetë dhe pjesin. Kur do zhvillohet dhe do ta mundësojmë edhe të zhvillohet edhe diher në vit, që mund të zhvillohet edhe në festat e fund vitit që bëjmë, që të zhvillohet edhe me një festival të ketë dhe një kulturë ndryshe nga ato që kemi pasur dhe tani. Si është turizmi këtë vit në Dropull? Një panoramë për gjithshme dhe sa ndikojnë organizimet të tjela për zhvillimin dhe afrimin e sa më shumë njerëzve dhe kësaj kaj? Turizmi në Dropull. Dropulli është një bashki minoritare. Dropulli, 70% e njerëzve jetojnë në Greqi, në Itali dhe kudo. Këtë vit edhe nga pandemia, që njerëzit kanë munguar për 2 vjet në fshatrat e Dropullit, fshatrat janë plot me njerëz. Çdo fshat, në çdo cep, çdo shtëpi është e hapur. Kjo është një diçka që na jep gëzim kur vizitojmë fshatrat që i shikojmë gjitha shpirat hapë, se me pandemin 2 vjetë në mungoj kjo gjë në Dropë. Edhe turista, ka dhe turista të huajshu, ka, vinë, vizitojnë, edhe Dropulli mundëson vëndet që kemi për të vizituar turistët, po vizitojnë më shumë në Dropull mund të vinë dhe për restorantet që ka, do me thënë, me për çdo gjë që mundësohet që një turist mund të vitë argëtohet një ditë në Dropull, ka shumë mundësia. Si amfiteatri i Adrianopolit që u bë hapja festivalit, që vizitohet çdo ditë nga qindra turistë.